أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلنرحم الله ونلارتسور أيشت فتمي تسلشت مريتور پر فلندريمت لفداتت ذاظريمت تونة تسلت أتيا دريتويم صلوات دا السلام پارشتر إدرويم متداشوريتون محمد عليه السلام. Të nderuar vëzër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E lusim Allahun fuqiplot që ky takimi joni tjetë prej punëve tona të mira, insha Allah, të cilat punë dhe t'i gjejmë nesër në takimin tonë me Allahun fuqiplot. Po ashtu e lusim Allahun me madhrinë e ti, Gjelle Gjelaluhu, që në përfundim të këti takimi, kur të shpërndahemi të mos mbetet asnjëri prej neve i privuar nga falja dhe mëshira Allahut të baraka wa ta'ala. Më radhe kemi sonte kriterin numër 37, i cili vjen prej kaptinës Hud, ajeti 112, ajeti 112 i cili vjen prej kaptinës Hud, ku Allahut të baraka wa ta'ala, në fakt një pjesë ajetit, ku Allahu dhul gjelal thët, فاستقم كما أمرت. Kësha pas dëshirë vëzër, unë e di që ju gjithëherë jeni të përkushtum gjatë përcjelljes të ligjëratave, mirë po, kjo ajet sonte është një kërkesë shumë e rëndësishme për gjithë ne. Allahu te baraka ve teala edhe njëherë 112 Hud e porosit në mënyrë urdhërore dhe në vetën e parë pejgamberin a.s. Nuk i flet në kuptimin e përgjithshëm, nuk i flet në shumës, po i drejtohet edhe në vetën e parë, edhe i drejtohet në mënyrë urdhërore. Fes të kim kama umirte. Je i urdhëruar, je i urdhëruar me qëndru drejtë, me qëndru stabil në rrugën e drejt, si kur Allahu të ka urdhru. Dhe thonë, kjo është një urdhër dhe një thirje për me vazhdu me ndajt stabil në rrugën e drejt. Në tëtë një sonte, dhe të flasim, kjo ajet, në detyron me folë për istikamen, el istikame. Istikame dhe në tëtë, kur njeriu bën përpjekje me pas stabilitet, vazhdimësi në rrugën e drejtë tek Allahu të baraka wa ta'ala. Dhe prej kësaj vjen edhe ajeti që të gjithë ju e dini, ihdina siratal mustaqim, o Zot na drejton, o Zot na udhëzo dhe na drejton në rrugën e drejtë. Prej kësaj, të ndëruar vëzër dhe motra, ky ajet është një kriter dhe është një parim shumë i rëndësishëm në Kur'anin famlart, e që jo rallë herë Allahu e përsërit këtë thirje. Për shembul, në surën Hud, që në kartë kjo ajet, 10 herë, 10 ajete, Allahu të barë këtala gjithmonë në vetën e parë, i drejtojtë pejgamberit e sëmë, dhe kërkon për i ti me vazhdu për qëndrimin, stabilitetin e ti në rrugën e drejtë. Është interesant të ndëruar vëzër se surja Hud, kaptina Hud, dhe edini Hud, është njëni pe pejgamberve të Zotit, Hudi a.s. të cilin Allahu ka dërgu të këtë cili popull? Jo, Hudi, cilë që shka pasam një populli vetë. Hudi, Adi, të këtë populli Ad, që Allahu e ka shkatru. Kjo sure, në kuptimin e përgjithshëm, të gjitha ajetet e kësaj sure japin një sqarim ku bëhet dalimi mes të vërtetës dhe të pavërtetës. Pastaj Allahu jep sqarim e shtesë, tregon se cili është epilogu dhe fundi i atyre që kanë ecur në rrugën e drejtë dhe si përfundojnë ata që ecin në rrugën e gabuar. Duke sjellur në këtë sure, gjithmonë po flasim për surën Hud, duke sjellur shembuj nga popujt e kaluam, nga pejgamberët e ndryshëm për këto dy gjëra, për të vërtetën dhe të pavërtetën. Ajeti 112, thëtë Allahu të barë këvëtara, festëqim kama umirte. Vazhdo me mbet i përqendruar stabil në rrugën e drejt, ashtu si kërje i urdhru.
ashtu sikur je i urdhëruar urdhër prej Allahut. Waman taba'aka. Waman taba'ak. Çu tash çka thot pjesa e tretë. Dhe ata të cilët janë penduar me ty. Ata të cilët janë penduar me ty, do të edhe muslimanët, edhe sahabët në këtë rast, dhe gjithë të tjerët duan me vazhdu përqendrimin, vazhdimsin, stabilitetin e tyre në rrugën e drejtë. Wala tatghaw, tash Allah thot, thot e asesi mos lako. Mos lako. Mos u lajthit. Mos gabo me marr në çorsokak, ndonjë rrugicë. Innehu bima ta'maluna basira, dijeni mirë se Allahu e din fare mirë çka ju punoni. Apo esni në rrugën e drejtë, apo lajthiteni dhe apo devijoni. Të ndruar vëllezër. Me të vërtetë ky ajet është madhështor vallahi. Ky ajet është madhështor ku subhanallahu nëse ne ndalemi dhe analizojmë disa gjëra. Allahu te baraka ve taala po i drejtohet Muhammedit alayhis salam. Po i drejtohet tham në veten e parë. Po i drejtohet në mënyrë urdhërore. Po e porosit në vazhdimsi. Vazhdo me mbet i përqendruar dhe stabil në rrugën e drejtë. Një ashtu si kur je urdhru. Allah, Allah. Kur këthemi tash na këtë mesaj e marim dhe e drejtojmë i vetën ton. Ky mesaj për kon është? Kuj për i drejtojtë Allah? Pejgamberit a.s. Kur e marim na dhe këtë e qesim vetën ton, ku jemi ne? Ku jemi ne? Nëse Allahu Gjelle Gjelaluhu i ka fol me këtë gjuhë Rasulullah a.s. Atërët, si du të më na fol neve? Duke ditur se ne potencialisht ne të gjithë jemi kandidat shumë letë me u deviju, shumë letë me lajthit, shumë letë me boleqe. Duke e dit imonin ton jotë fort, duke e dit njohurit dhe dijet tona për fen shumë zbehta, duke e dit një aspekt tjetër që jetojmë në një kohë të keqe ku ambienti është te i mase i fështirë që njeriu me jetu në rrugën e drejt, me rujt imonin, krejt këto edhe faktor tjerë, bojnë e sjelin përfundimin që ko gja fështirë, ko gja problem është. Për ato vlozen, nëse vetëm i logaritim namazet farze gjatë ditës, dy rëqate farzë të sabahit, edhe 4 veçate farz drekës bojnë sa? 6. Edhe 4 të ikindis bojnë 10. 10. Edhe 3 të akshomin? 13. Edhe 4 të jacis? 17. 17 herë ne detyrimisht e lutim Allahun Gjelle wa Ala duke thënë ihdina siratën mustaqim. 17 herë unë i lugarita vetëm namazet farz. Po kur t'ja shtojmë edhe sunetin, dy sunet sabahut, 4 para farzit drekës dhe 2 mas farzit u bon 8, 4 tikindis para farzit 12, 2 mas farzit takshomit 14, 2 mas farzit jacis 16 herë plus 16 herë plus 3 herë namazin e vitrit 19, 19 edhe 17 bojnë 36. A im ble dhe mirë, a sim ne dhe mirë. 36 herë brenda 24 orëve ti e ki të njëjtën kërkes, të njëjtën lutje. Ihdina siratal mustaqim, o Zotin, më drejto, më udhëzo në rrugën e drejtë. Nuk ka i gari kjo punë. Wallahi kur robi udhëzohet në rrugën e drejtë, mos u tut më për to. Mos u tut më për to. Po krejt filozofia është qysh më drejtu në rrugën e drejtë. Dhe sigurisht qysh me vazhdu stabilitetin, përkushtimin, vazhdimsin në të drejtëm. Duke mos bo lajka, duke mos u lajthit, duke mos u deviju. Për ato vlazen, para se me e bo një pytje, ndu mja o bo pytjen juve, dëshiroj të japi një përkufizim, një definicion. Qëka është rruga e drejtë?
Ulemaja kanë jep lloj-lloj definicione dhe përkufizime cila është rruga e drejtë ose çka është istikame. Unë po kam dëshirë me i përdor edhe këto nocione. Me mësu jo në disa nocione të terminologjisë fetare që duhet me mësu patjetër. Sikur ne kemi mësu shumë nocione dhe shumë terme që vallai ndoshta nuk na hin në punë, po një njeri i cili është një profesionalist i një shkence apo një profili të caktuar duhet me ditë ato. Fjala vjen. Njerëzit që merren me programim që merren, domethënë që janë IT, njerëzit që merren me programime të kompjuterit, të telefonave, ata e kanë atë profil dhe duhet me ditë. Po pse duhet me ditë natyr? Këta ato, prej kureshtjes, prej dëshirës, prej vullnetit, e njëjta dëshirë dhe njëjta kureshtje duhet të na ngjallet edhe për bardh, edhe për ballë nocioneve dhe terminologjisë të fesë tonë. Pra ato, po du me jep një përkufizim dhe një definicion të istikames. Qka është istikame? Istikame dhe në tëtë me mbet i përqendrum dhe stabil në rrugën e Zotit. Ulemaja kanë jep shumë definicione. Në mesin e tëre, Ibn Rajab el-Hambeli, rahimahullah, e jep këtë përkufizim. Thot, istikame quajnë kur njeriu ecë në rrugën e drejtë. Kur i përmbahet fes fuqishëm, duke mos deviju as në të djath, as në të majt. Dhe kjo nën kupton kryrjen e gjitha nënshtrimeve ndaj Zotit. Qofshin ato nënshtrime, nënshtrime çkën, çka është nënshtrimi? Çka është? Për ulje apo? Po çka për ulje? Unë s'pi veti çka do të thonë nënshtrim gjithsesi. Adhurim. Djem, Allah ju nderoft. Mësoni me i kuptu gjanat. Në nështrimi për ullja, qka është adhurim, i badet. Ecja në rrugën e drejt, në nënkupton, përmbajtjen dhe përkushtimi ndaj fesë së vërtet, duke mos laku asë në djath, asë në majt, duke ju nënshtru, duke ju dërzu Allahut. Në nështrimi dhe dërzimi është i badeti. Qofshin ato në nështrime dhe për ullje të jashtme apo të brendshme. Tjashtme, cilat jonë? Namazi, ngjinimi, haxhi, zekati, mos me këqyr haram, me punu halal, mos me punu haram, e kështu. Të mbrendshme, cilat jonë i badetet të mbrendshme? Sinceriteti, friga ndaj Allahut, me umbështet Allahut, me dasht Allahun, të wakuli, e kështu me radhë. Si dhe, largimi prej gjitha gjërave që Allahu i ka ndalu. Kjo është, dhe më thonë, një përkufizim dhe një definicion i rrugës së drejtë. Çka ne kuptojmë me istikame, e ne kuptojmë këto çka e dëgjut më herët. Mirë. Po do më apo një pyetje që është shumë e rëndësishme me temën. A thua vallë pyetja? Pse Allahu Dhul Jelal ka kërku për pejgamberit alesam ai më mbet i përqendrum? Ku është mshëftësia? Ka një mshëftësi. Pse Allahu Dhul Jelal 17 herë neve detyrimisht namaz e farz na ka obligu ne me thonë ihdina sirat al mustaqim. Ka një mshëftësi. Pse? Që po japë në përgjigjen me në tjuj mësë më upko. Përgjigje është kjo. Se ne jemi të gjithë viktimat mundshme të shejtanit. Që kjo sekrete, që kjo mshëftësia. Çdo njoni prej neve është viktim e mundshme e shejtanit. Pse? Se shejtani i mallkum lanetullahi alej ka bo be. Që qëfar beje ka bo shejtani? Ka bo be, iblisi i mallkum. I ka thonë Allahu Dhul Jelal, fe bi izzetike, pasha madhnin tënde, o zot jem, shejtani pithet Allahu, pasha madhnin tënde, le akudenne, kom e dal edhe kom ja mëzon pritën, rabbet tu, kom e dal edhe ja mëzon pritën, në prit dhe ko me i deviju e me i qu në humner satë muj febima agvajteni le akuden në lehum sirata tel mustekim Araf 16. Që shkaj ka thonë iblisi? O zotim, masi tim mum ke hum edhe në ke debu për gjithmon për i mëshirës tënde. Allahu Dhul Jelal ka përzon iblisin për gjithmon. Prej momentit kër aj ka refuzu me i rasejsh dhe respekti Ademit, Allahu Dhul Jelal e ka dëbu. Edhe i ka mbet emni shejtanit
rajim. Kush e din pe juve çka do të thon rajim? Të gjithë prej vojzdis keni thon e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Çka do të thon rajim? Ja për mëshirë Allah. Allahu subhanahu. Nuk ka mallkim. Nuk ka mallkim. Rajim është ai i cili është përgjithmonë larg prej rahmetit Allahut. Ai është rajim. Po, ajo është i mallkum, s'ka dyshim. Po mallkimi jo lanet, e dini ju. A keni pa kur i thënë një fëmis, mos u bë lanet. Ha? Mos u bë i mallkum. Mos u bë si laneti. Laneti është shejtani. Për ato vëllezër, fabima aghwaytani, çish ka po i thot ta shejtani, Allahu te baraka ve taala. Mos i unë jo mi humbur, m'ke humtim, m'ke debu, m'ke përzon pe i rahmetit tënd. La aq'udanna lahum kamu mundu me unzon priten atyne sirata kal mustakim mos me ilon ata me ec rrugën ton dhe drejt o zot ajo dëshmoni jun Allahu dhul gjelal kur flet për armitsin e shejtanit për me thot fattakhidhuhu aduwa shejtanin konsiderojeni qka? Armik innehu aduun mubin armitsia edhe hasmeria e shejtanit për ne është armitsi e hapur ai kur nuk dorëzohet për ato vllazën sekreti në shëftësia pse Allahu dhul gjelal i ka thonë pejgamberit a.s. më dhash dimësi vazhdo me mbeti për qëndrum dhe stabil në rrugën e drejt është se të gjithë ne mund të jemi të viktimizuar të gjithë ne mund të jemi viktima të lajthitjes edhe të obsesionit obsesionit është vezvese vezveses vezvesja është cytje shejtanit bën cytje bën edhe tani ti e keni obsesion bën vezvese për ato na mazdo namazi e kërim kullu vallahin felekin edhe nasin kur thush ti 33 herë subhanallah elhamdullillah allahu ekber tasbih çi bëjmë mazdo as tasbive e kërim kullu vallahin felekin edhe nasin në sabah na kshëm këto i kërim 4 herë قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس çka min sherr el waswas el khannas dhe kërkoj mbrojtjen tënde o zotim prej sherrit prej të keqes khannasit khannas elli yuwaswisu fi sudur el nas ai çe bën çytje ai çe bën vezvese në gjoksat e njerëzve në zemër në mendje vjen shejtani të bën çytje dëbën vezvese dhe ti sa ma i pa pregaditu mje a i ka hise ma shumë të ti sa ma i fuqishe mje nga aspekti besimit imanit dhe je i armatosëm me dije fetare a i zgjen vend të ti para të pejgamberi a.s. i ka mësu fëmijët e vëgjel i ka thonë fëmijët e vëgjel 5-6 ju ka thonë hani me dorën e djath para se me honë gërthuni bismillah hani para vetit i ka mësu pejgamberi alisa musliman që natën kur bin me fjet me imshel dyrë të shpis edhe dritarët mos me ilon qeli se iblisi lip konak dhe kur iblisi e gjen derën mbyllur a i thot nuk pas na konak në këtë shpi lipa e edhe më bo ortak me ty në shqim dhe ti kur thush bismillah thot tu s'pas na vendun e në këtë sofer kur nuk thush bismillah para se më ongër a i han bashkë me ty për ato do njerës, a keni di do njerës thonë, au, filoni, han i ka hi breva një tepsi han edhe sëngijet se han shejtani me ta për ato pejgamberi alisam qka tha, kur dikush ka haru me thonë bismillah, para së më ongër buk e ty ongër buk i ka ongër dhe të kafshat i ka ranë mend qka do të me thonë bismillah fillim e mbarim po kjo diqish pak si fals bismillah fi awalihi wa akhirihi këto do të bimsu zbën pa imsu këto Po, bismillah fillim e mbarim. Po, nas po do na hisë, na jetojmë kohën fast food, kejt do na klik, ja ki pavesh, veç klikoje, kolla i do na. Sa ozor me thonë me mësu këtë fjallë, bismillah i fi awalihi wa akhirihi, duhet me ditë këto. A dim se duhet me ditë, se gjdo njën i pejnë edhe mundet me harun, do njëra me thonë bismillah. Kjo është një punë që të vinë, zbëm pa to bre? Nuk bëm pa to. A dim se, se kemi armikun i cili tër kohën nereve në ndonë në vëzhgim. Shejtani tërkohën në vëshgën Ajë kur s'lodhët Kur nuk lodhët Po dhëtë pejgamberi a.s. Kur bjen me fjet Kur vjen koha sabajt Shejtani të vjen të kryt edhe t'i ka lidh
tri dryna. Mënyrë figurative, ato nuk shihen, nuk preken, po mënyrë figurative dhe ne kësaj besojmë. Tri dryna ti ka lidhë shejtani, e para mundohet ty me të hubë krejtë sabajnë, mos me e falë sabajnë para lindjes djelit. Nëse qohësh, u zgjidh dryni i parë. A i tash drynin e dytë nuk donë me të lonë me dalë në gjami. Për ato pejgamberi alayhissalam, çka thotë? A i cili nuk e falë sabajnë me kohë, para se me linë dili, me nderë para juve, shejtani urinën në gojën edhe në hunden e tina. Allah, Allah. Me bo dikush, me bo vakia, Allah në rujtë, shë Allah, asë një unin së nësë pravonë Allah, po me bo dikuj, me bo vakia, me ardhë shejtani, shejtani, më falni, me anin njeri edhe me të urinu ty tjetë i flejtë, edhe me të urinu në ftyre në hunda. Në që bon, po ti e vretë, bre, e mytë kejta, pëtën. Me thajtë e tua dhe me durës ki që ka i bënë, e mërthike, sakite, altë kejta, pëtën. Për shdo ditë, shejtani dhe njerëz i urinën. E ata vazhdojnë që ashtë si cëftina, pëtën. Si cëftina. Asë nuk kanë ndjesi. Madje, shejtani i malkum, la'natullah alej, ka orë në hadith në Bukhari, edhe kur hin muslimonin namaz, kur hin muslimonin namaz, pardon për juve, shkon i afrohet prapanicës muslimonit, edhe provon me gjilicatën prapanicë, vetëm me dekoncentru muslimonin prej namazit. Qëka që është iblisi i malapton? Ka orë në hadith në Bukhari, vetëm mos me të lënë rahat. Ai shejtani punën më të madhën e ka me besimtar, mundohet me ta. Se do që jon zhyt. E jon me kome, me durë, me krejt haram. Shejtani ata veç kur kalon kanë erë tranziti she ata, din, edhe i kthyr, ndoshin pak me dal veç i shtyp edhe pak afton. Ai me ta s'ka punë për çdo ditë. Ai ka punë me ata te dera xhamis. Me ata që lexojnë Kur'anin. Ai pse? Fëbima agvajteni mësarot 16 araf shejtani pëthet Allahot masi ti më më humbe më debove pri me shires fate le aku den në le hum komu mundu mja unëzon pritin atyne në gjdo moment sirata kel mustekim pri rrugës ton dhe drejt shejtani punën matë madhën e ka me i largu rëpte Allahot pri rrugës drejt që ke puna shejtani ndëgjojni këtë regim ndëgjojni këtë regim që ka i bon shejtani njëriut Allahu na mbrof prej shejtanit. Ndëgjoj këtë tregim. Edhe nëse nuk është tregim i vërtet në kuptimin e kritereve të shkencës hadithit të aspektit të transmetuesve të zinxhirit, tregimi na jep një mesazh të fuqishëm. Tre vllazë. Në kohën e Beni Israilve, një motër të Hasretit. Vjen urdhri prej mbretit me marr të tretë në pjesën luftë. Vjen urdhri prej mbretit të tretë me marr në pjesën luftë. Dhe ata s'kan kërkon as afërm dhe kujshia i tyne i parë i shkon një musliman i mirë, një musliman i devotshëm, një burr i madh i Zotit që krejt lagja kishë respekt për atë njeri. Krejt bëshin me gisht kaj, kjo është musliman i madh, kjo bën ibadet, kjo është adhuru si fort, kjo tutet Zotit. Dhe këta tre vlazit të thojnë përjalojmë emanet motrën këti zëtnis. Dhe i sa të kthehemi na, nuk kthehemi gjallë. E pranon emanetin, edhe kjo ka pas detyrë më shku një herën ditë, më shequa ka nevoj diçka, më ofru bukë, më këshyra ka në shqetësim, kalojnë një ditë, kalojnë njave, kalojnë muaj, diku i vjen shejtani këti i farë muslimonit mirë, i thotë marti veç po shkon sabah për këshyre për qanë bukë, po kjo që sa mujtash, vlaznit e, ku me dita i ka gjallën, lufte, mërzitit e, shka pak ndaj një dytë të fjallë me ta, pak, me disponu pak, ata. Shejtani kur nuk të të me bo një pun të keqe. Shejtani nuk të shtë me bo një pun të keqe. Pa e gjithë mund shkon krejt o kola, o kola, o kola, o kola. Ama aje shejtani e din që ka dën. Ta zbukuran. Ha, Allah o përdo të në kuran. Shejtani njerëzve u a zbukuran të keqe. Bilem të ndëruar vëzër, akademia, iblisit akademia, është akademia me e sofistikume dhe me përfide. Iblisi e ka akademi në numër një në botë. Ska akademi kush më të madhës e të iblisit. Iblisi e ka akademi. A dinë si këta star akademi, këta dresnit për njerëzve, që ashtu akademia iblisit, aj, ahudhu bile Allah në mbrof për tina. Shko njeris me bo muhabet. Muhabete, dikur e merë shejtani, edhe e bën helaq këtë njeri, edhe kë, walijadhu bile Allah në mbrof, zhytet në kurvrime këtë vajzë.
Gjytet në zina. Dhe që ka ndodh? I vjen shejtani. Tha, që ka ki me bobre ti? Po tja e din qëfar buri mirë me ndojnë halë këqije. Kur vin vlaznit e saj, e marin vesh që ka ki bo me ta. Ty nuk të mbet vend në qytet. Që ka me bo? Shejtani krejta shvjene dhe e bën vezvese. Tha, ti është mirë këta me e mbyt. Edhe me jahub vorin diku. E kur vin vlaznit e vetë, me e bo një varë artificial e me i thonë, os mu e që që tonë mas në bashkë që e kom shtinë dhejnë, në bashkë të ju. E mbytë, edhe e humë vorin e saj, edhe e ban një varë, e improvizan një varë trejshem, dhe mas një kohë kur vinë vlaznit, thotë, po më jenë keqë, motra juj ka vdekë. Po konë smutë ka vdekë, që e kërë këni vorin. Ata e falenderojnë, Allah të shpërblevë, të faleminderit që kujdes për motrën e të këna botë të lashe. Natën e parë, kur binë me fjetë, njonit për i vlaznive i vjen shejtanin andër. Edhe i thëtë, vori mbas shpisën bashkë, a kokon, së shmërënësi, aty nuk e këni motrën në vërë. Kur qëtë kënë sabah, trishtohet për i kësaj ondre, po së po gudjan me folë ondre. Natën e dytë i vjen vllau dytë, shejtanit njëjtën ëndër. Nuk është ai vori i motrës juaj. Edhe vllau i dytë nuk guxon me fol. Natën e tretë i vjen vllau tretë e njëjta ëndër shejtani. Ditën e tretë vllau i thotë, "E kompani ëndër jam shumë i shqetësuar." Thotë, "Prom kompa ëndër që vori i motrës ton nuk është aty motra jonë e vorosur." Ata thënë, "Ai dytë thotë, "Thonë kompa, Allah thotë, a dhoj këto koka diçka." Kur vendosin me hapë vorin, s'ka në vërë kur gjo. Edhe shkoj një njësin. Ko ke motrën? Qka hali? Edhe enzojnë me pelë për dore, si thëjnë. Edhe aje të regonë. Thot kështu, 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 kështu. Mirë. E para qesin rastin, urdhë një asaj kohë me qitin konat me virë. E ke bo, e ke vra njerin, marret koft. Kur vjen edhe një gjys ore, para se me e qitë në konop me e vir, i vjen iblisi këtina. I thët, a dënë me pështu? A dënë me pështu? Ka me qitë në konop edhe gjys ore, a dënë me pështu? Thët, po. Thët, thuj s'ka zët. Thuj s'ka zët, unë pështaj. Kërë thët, ti ko ke shejtani, largo bre shejtani, që kam ke bo dhe i qëtu? Mirë. E qesin në konop. Kadal, kadal, ja qesin në konopin. I dhët, a po dënë me pështu ajo? Qërë s'kan me të dhe shumë? Dhët, po, thuj s'ka zët. Dhët, ikë për shejtan. Ja nisin mja shtrëngu fytin. Dhët, edhe pak t'ja me të, a po dënë me pështu? Dhët, po, thuj s'ka zët. Dhët, s'kam zët. E varin, s'kan edhe pa imon. A pështë që ka i bon shejtani? Që ka mundet me i bo robit? E Allahu te baraka ve teala ka kërku prej neve që ne gjithmonë pozicionin ton karshi i iblisit me pas armiqësor. Armik i kia ta. A i s'munet më bëmi kia ti. Puna ti në është me qunë gjehnem. Puna ti në është me qunë gjehnem. Për ato, Allahu te baraka ve teala e ka porosit Rasulullahin a.s. me vazhdu me mbet i përqendruar dhe stabil në rrugën e drejtë. Ashtu sikur Allahu te baraka ve teala e ka urdhru pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Mirë, sigurisht se kjo ajet është thash shumë herë i përsëritur në Kur'an. Me përqendrimin dhe stabilitetin në rrugën e drejtë, Allahu dhul gjilal nuk e ka përsëritur veç Muhammedin e sam, i ka përsëritur edhe pejgamber tjerë, si për shambull Musën edhe Harunin. Allahu të baraka wa ta'ala thëtë në surën Yunus 89, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'an ni sabila alladhina la ya'lamun. Allahu dhul jilal i thot Musa se Harunit, vazhdoni me mbet stabil në rrugën e drejtë të Zotit juaj. Wa la tattabi'an ni sabila alladhina la ya'lamun. E mos gaboni me ndjek rrugën, me ndjek rrugën e atyre që nuk din. Rrugën e atyre që nuk din. Kështu i ka porosit Allahu dhul jilal edhe pejgamber tjerë, jo vetëm pejgamberin ton. Pastaj të ndruar vëzër. Për shembull në surën Fussilet, Allahu dhul gjelal kur e fillon këtë sure, tregon se njerëzit duhet të vazhdojnë me qenë të përqendrum. Pastaj në jetin 30
Allahu te baraka wa taala tregon se ata, ata që vazhdojnë me mbet stabil në rrugën e drejt, drejt Allah, për ta nuk ka as frik, as mërzi. Dhe gjoni që ka thotë Allah u dhurgjelan në këta jetë bukur. Kjo ajet i bukur shumë, ajeti 30 në surën Fussilet, thotë Allah u të baraka wa taala, A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون كأيتش مدشتور بزر فات الله ذو الجلال أتات تسلت كان ثون تشتي كوريزون قرآن مركت مركت شامبل مركت ريغل مسهرة كوريزون قرآن تيممو إذا كوريين تأييتي i cili fillon, për shembull, qysh po fillon ky ajet? Ata të cilët kanë thonë, ku do të më të shku mendja aty? Kush e din? Ja. Edhe një herë. Po e lexon për shembull çet ajet, i cili po fillon, Allahu po thot, ata të cilët kanë thonë, Zoti jon është Allahu, ku do të më të shku mendja aty? Jo, bre, jo. Absolut, se një këtu me muhiqju. E njëre. Dhe gjojnë e mirë. Për në zonë që ta jetë, ajeti 30. Ajeti po filon kështu. Ata të cilët kanë thënë, Zotin është Allah, ku du të më të shku ma së parti mendje? Jo bre të Allah. Jo bre. O të vetja. Të vetja. A jam unë e pëjtyne. Ma së parti mendje, du të më të shku të vetja. O inderumë. Gjithmonë, kur Allah o fletë për do njerës, për punë të mira, që bojnë kështu, ti mas parti duesh me lypë vetën, a jo mënë aty? Na nuk jemi si qajupi, i cili ka thonu në du më boqiri me i bo dritjerve me djek vetën. Jo, unë du mas parti me pështu vetën, e kur ta pështoj vetën, tani mu isha me i pështu tjertë. Se pejgambert Allah të nditën i kametit, krejt rënkojnë, krejt rënk, e dini që ka rënkim? Rënkim është kur njëriu prej lodhjes, prej mërzis, prej pafuqis, e shon një zo. Gjëmon, a dini fjala gjëmim? Gjëmon, pejgamberte Allahot, krejt pejgamberte Allahot, rënkojnë ditën e kiametit, tu i thonë vetëm një fjalë. Nëfsi, shpirtin tim. Pejgamberte Zotit tutën. Duaja pejgamberve të Allahut ditën e kiametit është Allahumme sallim. O Zot, shpëtim. Kur këta kështu tuten, çka kemë me bona më? Çka kemë me bona? Për ato kur e lexon këtë ajet, dhe ajetet e ngjashme si ky, mos parti mendja ty dhe mu do të na shkon. Ku jam unë për fshtuj? Jo, unë jam nishtu. Dëgjoj tash ajetin. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Ata të cilët kanë thënë Zoti ynë është Allahu. Thumma istaqamu. Pas kësaj kanë vazhduar me mbet të përqendruar stabil në rrugën e drejtë Zotit. Demek ajeti tash po na jep një mësim shumë të madh. Ajeti po na mëson se me thon insoni vetëm Zoti është Allahu nuk e bën. Nuk mjafton. Qërë, ajeti, qërë që shpën fillon ajeti? Hajde bashk të analizojmë ajetin. Hajde të futemi mbrenda në ajet. Hajde një të përjetojmë ajetin. Ata të cilët kanë thënë, Zoti on është Allahu. Nuk pëndalët ajeti. Nuk mjafton veç me thonë, Zoti më është Allahu. Po, kjo është hapi parë që pa të zbën. Po, qka duhet hapi dytë? Thumë me së të kamu. Pas kësaj deklerate. Pas kësaj dëshmije. Pas kësaj besë, istiqamu,
i kanë bet besnik kësaj fjale. Ja kanë jep hakun kësaj fjale. Ja kanë jep hakun kësaj fjale. I dalin zët kësaj fjale. I dalin zët kësaj bese. E nëse kështu është me besimtarin, atëherë dëgjeni tash dhuratat. Dëgjeni shpërblimin për Allahut. Të të nëzëllu alejhimu l-melaike. Qëtën e njerëzve që kanë thonë Zotin është Allahu, dhe pastaj kanë vazhdu me mbet të përqendrum dhe stabil në rrugën e drejt. E rruga drejt në fillim krejt, në fillim të ligjëratës e përmendëm definicionin. Qëka është rruga e drejt? Rruga e drejt është të ecurit në rrugën siratul mustaqim, të kapurit për fenë e vërtet, duke mos laku as në djath, as në majt, duke i kry në nështrimet dhe obligimet ndaj Allah qofshin ato të jashtme apo të brendshme, dhe duke u ndalu prej gjitha ndalesave. Qëta që kanë thonë Zotë ju nështë Allah, krejt që to i kanë pas parasysh. E mësi i kanë pas parasysh, e tash vjen momenti i mjyshde, si hariq, të të nëzëllu alejhimu l-melaike. Qëtë në njerëzve, ju zbrisin me leqët. Edhe ju thojnë, Alla të khafu, pse po frigoni ju? Kur i zbret me leki? Në momentin e vdekjes. Disave edhe para momentit vdekjes. Disa njerëzve, Allahu Dhul Gjelal në dunja, për mjaurit atyre vullnetin, me vazhdu ata në rukëtimin e tyre të Allahu, ju mundëson edhe me ndi erën e gjennetit prej kizit pej dunjes. Dëgjaj këto edhe njëherë, se kjo shumë e fëqishme. Dëgjaj këto edhe njëherë. Allahu të barë këva ta'ala, kur donë me i suportu, kur donë me i mbështet, me i përkra, Allahu i nderon robrit e ti me keramete, edhe ja bon robit nasip me ndi njëherë, erën e gjennetit në dunja, si kur ti jenis për meke, e ndanish në pomë benzinit me marë naft, se do që të ka dhe zekuqja. Allah nuk i lënë të dashurit e ti me mbet në gjysë trugës, po ata e ndin edhe një herën e gjennetit dhe marin fuqi, marin energji për me vazhdu takimin, ultimin të Allah të varë këtë. Enes ibn Nadri, radiallahu, e ka ndi erën e gjennetit të kodra Uhudit. Jënë bo muslimant, resht, në safa, mujahidat, po donë me fillu beteja e Uhudit. Dhe pejgamberi alayhissalam si komandanti suprem, si krye mujahidi, ka dalë para ushtarve, me ngrit moralin e ushtarve. Me ngrit moralin e ushtarve. Dhe në mes tjera është pejgamberi alayhissalam po thotë, kushion ata të mallëngjin, kushion ata që kanë mallë, i ka marë mali për gjennetet e Allahut, e gjërësia e gjenneteve të Allahut është sa gjërësia e qejve dhe e tokës. E nësi bën nadri kërë nditi këtë fjallu provoku shumë edhe tha bëkhin bëkh një shprejhje në gjuhën arabe, kur ty të vjen një ofert nuk mund është me refuzu një ofert kur provoku është për të mirë. Tha ja Rasul Allah, gjennete sa gjërësia e qejve dhe e tokës, tha po, është i një dorën në gjep, edhe për i nëzirë për i gjepit një 4-5 kokra hurma, me i hongër, para se me fillu beteja. Filloj me hongër kokra në parë, bismillah, filloj me hongër kokra në dytë, halapa e hongër kokra në dytë, i gjujti 3 kokra. Pa shojnë shokët, tha vëllahi, po mdo këtë jetë e gjatë, nëse i halë këto 3 kokra. Bismillah e hyjëm në qafira. Ty marë hyjëm, tha, vallahi e shumë murihë lë gjenneti dune Uhudin. Tha vallahi jëm ty e ndi erën e gjennetit pe i bjeshkës Uhudit. Allahu Dhul Gjelal jepi një support. Për fundim tarë. Për ato, ata që kanë thonë Zoti jënë është Allahu, dhe i ka ndalë zëtë kësaj fjale. Allahu të barëkë vëtala, të tilve, i nderon, kur zbresin me laqët, dhe me laqët u thojnë këtune, Alla të khafu, pse po frigoni?
ولا تحزنوا نو ka vende për brëngosje dhe shtetësim u abshiru bil gjenne mishde gjennet in kuntum tu adun التي كنتم توعدون سكت جنات الله يوفا وكبرمتو كت جنات الله يوفا وكبرمتو الله نمن صف جنات النيفا ذا برندر بطان نيو مومن تيتر ما كت آيات اش س كي آيات بلازن فاستقم كما أمرت تيل آيات اش تكي تيما يون سورة هود تيل آيات نيتشين الدمغيت الله تبارك وتعالى كركوين غا پیغمبري عليه السلام me vazhdu për qëndrimin dhe stabilitetin rrugën e drejt. Kjo e të vlazen, si kur të regon imam Bejhaqin Shu'abul Iman, e dhe gjeni tani, kjo është shumë interesant, të regon Ebu Abdurrahman Sulemi, thot e kum dëgju Ebu Ali e Sirri, duke thonë që kjo Ebu Ali e Sirri, dhe kun musliman i madhë, musliman i mirë, thot e kum pa një herë ondër pejgamberin a.s. Thot kur e kum pa ondër pejgamberin a.s. i kom thonë, ja Rasulallah, që që një muslimon të mirë, se qërët gjithë kush nuk mundet me e pa ondër pejgamberin a i zemë, Allah unë a boft nasib gjithë neve. Mirë po, sa është gëzim dhe fitore me pa ondër pejgamberin, është dhe humbje nëse ti e ke pa ondër pejgamberin, e se ki vetë diqka, ose se ki lypë pejtina diqka. A është gëzim me pa pejgamberin e zamë në ndër? Sigurisht është fitore shumë e madhe. Se a i cili e shë ndër pejgamberin e zamë, kjo është një shaj shumë e mirë, se kjo është rrugë të mbarë. Mirë po, a është humbje e madhe e ki pa ndër edhe se ki vetë kur gjo? Ose si ki lipë kur gjo? Për ato, përgatitu, nëse Allahu do me të ndëru, sonte me ndo mirë, ki vaktë. Që sonë të kemi me fjetë kejtë, insha Allah, e a kemë muqu nesër, vëqë zotë jetin. Po ti sonë të, nëse di sonë të s'ki me ndu, me ndo. Nëse sonë të Allah ka me të ndëru ty, bëndu ha, bjerë me avdes, thuj, o, zotim, ma mundësot të ashtë dashnin tëndë, e zotinin tëmë, Muhammed Mustafa në alësam në ndërë. Mirë po, edhe me ndo që ka të kemi i lypë. Me ndo mirë, që ka do me vetë, ose që ka do me i lypë. Kë Ebu Ali e Sirri, shëshin konë musliman të mirë të mirë. Thot e kom pa ondër pejgamberin. Që e shfar pytje? I ka thonë, ja Rasulallah. Ke thonë ti ke thonë, hadith, ke thonë, shëjje betë një hudun. Ke thonë se sur jahud më ka zbardhë. Që kësure që ne e këna marë këta jetë, pejgamberin e ka zbardhë. I ka ndalë thijat e baja e bardha, pejgamberit alësam, prej mesajëve të fuqishme, prej obligimeve, prej detyrave që kësuri ka kërpu për pejgamberi alesam. Pejgamberi alesam i ka thonë, po, që ta shpytje? Thëtë, ja Rasulallah, cili ajet prej kësaj surët ka zbardhë mas shumë ti? Pra të onë e ju thash juve, ti nëse Allah të bënë nasib me pa pejgamberin, që ka do me libre? I dush me libre të qka? Sikuraj sahabja, nuk o konë ondër, o konë gjëgondër, i ka qitë me marë avdes, apo? I ka qitë pejgamberi alesam me marë avdes. Mas i ka marë avdes, pejgamberi alesam, ka dash gjithmonë me këthit mirën me të mirë, edhe i ka thonë lypë diqka. Kushe din, qka ka lypë kë? Ha? Ka thonë, ja Rasulallah, po kërkoj prejteje me të shoqëru në gjennet. Sa? Qo kjo, 3 sekonda, i kësanca, qa më do me lypë? Qka do me i pas lypë kë? Kabulli kështë bo. 1 miliard dolar, 1 miliard dolar. A për shemë, apo unë e tash pe e banalizova. Kjo tha, mura faka tuk e fil gjennet i ja Rasulallah. I qiti me marë avdes, pejgamberi dashti me këtë mire në të bimë. Tha, të lutëm, mas i ma kryve këtë shërbim, mderove, qka po do në prej meje? Tha, mura faka tuk e fil gjennet. Po du mu kon i shëqru me ty në gjennet. Qka tha pejgamberi? Tha, ki mu kon me mund gjennet? Fa e in ala nefsike bi këthrat i sujudi. Nëse do në mu kon me mund gjennet, ta? Parimisht, okej, okay, parimisht, me mu ki më konë gjennet. Po nëse do në më konë me mund gjennet, ndihmoje këtë proces me sa ma shumë sejtë. Hvala dhe marë në gjennet me pejgamberin së falet kur, a. Po do në gjennet. E së po falet kur? Ta budalin e na që po falim ja? E ki po atë tjera, sa të beqem ju në këtë. Na ku këm budal që po falim, abdon. Ti ku ke budal që qosh, falin që përshprejnë a këtë. Nora 5 e prish gjumin para se minin dili, edhe në fund, a në gjennet, ti në gjennet. Po s'ka kështu? S'ka?
Nuk kanë që në të mëshku para sejzdet e Allahut. Të mërë sejzdet. Me qitë balin në gjami, në shpi, me qitë balin tokë sejzdet, ndashtë në gjennet. Ebo në gjennet. A ki pa pejont. Allah i të gjellet që rëshanu. A që vanë pak është? Që vanë livritin pak? O, Allah i ndërë të zotit qoj. Po kjo shumë mira, po nuk shkon gjennet i vesh me livrit kur të përmendet Allahut. Ja po thire zoni a indalit me bicikët, ka dal njerët bim shadet. Shumë miro, shumë bukuro me ra shadet. Po aj po të të hajdo e njësan, hajde këtu më fal. Aj po nalit e s'pëvjen më fal. Aja, kjo kjo. Në gjennet. Hajtë thasë im ledhi unë një 60 gra. Hajtë dhe e bëjmë një me vlit. O, tash edhe me mikrofona. Grat, e burat këherë, po edhe grat. Edhe me emër të Zotit në vjen bereqeti e xheneti, po në hamam xheneti. Në hamam xheneti, nuk shkohet në xhenet. Nuk shkohet në xhenet. Jo në ardhë, me vlit, fundat mini. Me vlit. Edhe i kanë qitë dëshamia. Krytë për mlën, e poshtë më zvet. Në xhenet do me shku kështu, a? Qa xheneti kë? Qa e ardhë këtu? Po po, me vlit gratë. A për dini, ajo, se ma shumë gratë në me vlit asë pura. O gjallartë pa ankohën, a pëtanë. Po ankohën e gjallartë. Pëmlon krytë, do që i mlojnë. Krytë pëmlon, e këtu, kaqë, përdo, qëko kjo? Allah i ka budhë në bëbë. Hajde ti marim do sheqera, ki po aty qeshin sheqera, në palomë. Hajde djali e maja një sheqere, qike saj, kini po, se dini këto për dola kina për jërë? Po shalojnë, a se dini jo, kur në një vreju, ej? Ha? Kur në një jo, arë në një qëtu jo? A ne, pëse për po më këshur në dyqush, sporej më runë, ej, sporej. Sporej, i marim sheqerat. O, sa se vapë. Qfar se vapë i mërë? Kush ka thonë mërë se vapë mërë? Qfar se vapë i mërë? Kush ka thonë? Kush ka thonë se vapë? Nuk dalin gratë, pa i marë kapet. I këshur të 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 i kam, 10 do të, i kam bërë sheqerat. A, haje, haje, kokër se shumë se vapë është. Nuk shkohet në gjennet kështu. O, të ndëruar i të mi. Nuk shkohet në gjennet me këtë sende. I tha, po du me të shoqëru në gjennet, ja, Rasul Allah. Tha, apo do në gjennet me mu. Ndihmoje këtë proces, bi këtë thretis su gjudi, me shumë sejzde. Dushmëra shumë sejzde. Sejzja s'ka është namazi. Do të me bo shumë namaz. Për ato, Ebu Ali e Sirri, i tha pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallem, ja, Rasul Allah, a ke thonë ti se sur jahud më ka zbarë dhe më ka thi? Tha po, tha ja Rasul Allah, cili ajet mas shumë ti pri kësaj sure të ka zbarë? Tha, festëkim këma umir te, që ka jeti jonë 112, vazhdo me mbet i përqëndruar në rrugën e drejt, stabil, ashtu sikur Allahu te baraka wa taala të ka urdhruar. Një edhe një qështë edhe përfundojmë, po kalujmë të ajeti i dytë. Vlazen, kjo që ka pudu me përmend, tani kjo meriton më u bo, jo një ligjerat, po më u bo shumë ligjerat, apo po e përmendi vetëm kalimthi. Allahu të barë këvëtala, po kërkom për pejgamberit a.s. që pejgamberi me vazhdu i përqëndruar dhe stabil në rrugën e drejtë si kur Allah e ka ordru. E tash, ulemaja neve në kanë spjegu se istikameti, istikamja, përqëndrimi, stabiliteti në rrugën e drejt, është një nocion i gjërë. Pastaj ka shumë grada. Puna më e madhja të Allahu të baraka o tala që shpërblet shumë, puna më e rëndësishmja që neve në ndimon mu afru të gjenneti, është me pas zemrën e drejtë dhe dëbardhë. Zemra mu konë drejtë. Kur zemra drejtohet, krejt pun tjera shkojnë barë. Kur zemra shtramnohet, Allah në rujt, atër e krejt pun tjera shkojnë keq. Jo zemra e barë që shtojnë pejonte. A ke pani, ti thush një njeri, të folë hoqë, a thotë pëse s'po falin, pëse s'po minin gjami, mirë bre hoqë, ti po, qëre hoqë. Une nuk e kom zemrën e keqe. Une ja du njerëzve të mirën, si ja du kur kujt keqen, e kom zemrën e barë, e kom zemrën e mirë, e di që du të më falë, po që e bre hoqë, s'po mujë. Nuk o kjo zemra bardhë që po në lartë që po thëtë Allah. A dini cilë o zemra e bardhë dhe zemra e drejtë? Ajo zemrë që kur përmendet emri Allah, zemra dridhët. Dridhët. Rënqethët. Ndalët. Rënqethët zemra. Kur përmendet emri Allah, rënqethët zemra. Kjo është e zemra e drejtë. Dhe zemra e drejtë, zemra e drejtume,
në mënyrën më të thjesht e shpreh dhe e reflekton drejtsinë e saj të gjitha gjymtyrë tjera. S'ka mundësi një njeri me pa zemrën e drejtë edhe me piraki. S'ka mundësi. Ai që e don Allahun, s'ka mundësi. Nuk ka mundësi një njeri me thonë, unë jam i drejtuar edhe më shkon bastore me lutje komore. S'ka mundësi. Nuk ka mundësi një njeri me thonë, unë e dua Allahun, edhe jam i drejtë, edhe po mundona me ecë nuk drejtë më shkon me bo zina kur vri. S'ka mundësi. Zemra e bardhë nuk e pranon këto. Për ato të ndëruarit e mi, prej stabilitetit ton në rrugën e drejt puna me madhja, është më marrë me zemrën. Më marrë me zemrën. Edhe në ratë të parë, cili është obligimi maj madhi zemrës, kush e din shpejt? Me adhuru? Allahun të barë këtër. Një zemrë që e adhuran dikon tjetër, pas Allahut, nuk është zemrë e drejta jo. Shkon të vori, shkon të tyrbja, shkon të gjamia, shkon të teqja, shkon të kisha, shkon të druni, shkon të guri. Kjo zemrë është zemrë e devijume. Zemrën duhet me falë Allahut, vetëm Allahut. Për ato, një pej ulemave e mërë një shembull, thot, që shfar shembullit bukër, thot, zemra, ose si kur një pjatë, një sahan, tashti, i ke dy mundësi, me qitë qumsht, edhe me qitë alkohol. A mundet dikush me thonë, gjysën, për qësë gjysë alkohol edhe gjysë qumsht. Tane, sështë ajo, asë alkohol, asë qumsht. Për ato, zemrën tënde, apo do mja falë Allah, apo do mja falë shejtanit. Dyja të smundin aty. Nuk ka vend për dyja. Ka vend vetëm për Allahun të barëk wa ta'ala. Për ato, Allahun Kur'an që ka thot, jaume la jenfa'u malu wa la benun, illa men et Allah bi kalbin selim. Nesër në ditën e kiametit, nuk të ndihman familja, nuk të ndihman pasuria, të ndihman vetëm zemrë ajote, e shnosh, e barë, zemrë ajote e drejt për Allahun të ndihman. Së nimojnë asë familja, asë pasunia, asë gruja, asë mita, asë këtë do. Po të ndihmon shahdeti, të ndihmon për ato. Njëri u para se me e qitë balin, tokë në sejgjde për Allah, do të zemra me bo sejgjde. Do njërës bojnë sejgjde me trup, po me zemrë nuk bojnë sejgjde. Zemra mas parti du të me bo sejgjde për Allah. Zemra mas parti du të me ju dërzu Allah. Zemra mas parti du të me ju rubru Allah. E kur zemra e merë këtë rrugë, atëre, nuk ka më problem, nuk ka problem më muquti në ora 5 me e falë sabajin. Nuk ka problem ti 5 rëndit me e falë namazin. Nuk ka problem më, se zemra jote i ka bo sejgjde Allahu të gjilem. Zemra jote i ka bo sejgjde Allahu të gjilem. Allahu në ndihmoftë dhe në drejtoftë në rukë të mbarë, në rukë të mirë, insha Allahu të alam.